kush u bë sebeb që t'ju thrasë dhe të ristrukturoni, le të themi kështu? Vin nga bloku, jo Sulo Gradeci, po një më i madh se sa ai, kush ka qenë, edhe leqet dëshmorat sikët njerëz të thanë marrësun tash. Isha në zyrë, shoqen e zhmjethët, ka besuar i vetëm ju thot të prekni rrobat e Enverit dhe çarisht të vjetra pardisi lëkura që e kemi parë në Enkon, në shkollës Partizan Enveri që ka qenë atëherë, duhet ta restaurojmë. Me restauru e me bëhe e këto. Edhe komplet edhe për gjithë aranzhimin e muzeut, përse i përket kjo të ketë këtë njërë, këto, këtë dekor të vetë këtu, plus edhe kësaj. Nese, aty ku rinjon me rrobat e Enverit, rinjë dhe dy ushtarë automatik, por ruani kutijat, se Enveri kishe hikë. Pse e thua këtë me një lojë? E theme urejtje, sepse gjatë kohës që unë punoja, për detyrën që më dhanë, kalon të i person, kam dëgju intervista për këto persekutimet edhe artiste, personalitetet tjera, dhe kam përmend po të njëjtin emër. Po të njëjtin emër të këti personi. Të dhe njëjtit person. Po, dhe kalon të këshu dhe më shikon dhe më rreti, ja, e kisha për nder të të vinje këtu, ti të vinje për nder. Dhe unë nuk kisha guzim të i thonjë të këtëja një përgjigje. Kjo ka qënë. Nderi ishte që po prekje robat e veshet e Enverit. Dhe thash, kam një rast që unë të shi tiki edhe zhdukem. Edhe i them shokut Spiro, ka qënë drejtori i muzeot. Ja kam arrumbi Spiro Deta? Ja kam arrumbi emrin. Doshtë. Një burë, për me mu ka të regu zotni me shumë respekt. Jo si nuk gatrojmë unë me politikë, nuk më interesonë të anima politika. Dhe i them... Ke dhe pështirosi e më duket me politikë. Shumë. Dhe më thot, i them, shoku Spiro, këto manikenat, shoku Enver ka qënë gjiganta, shme shpatla gjëra, më qënë i Paris tre ditë, thashon, kisha halin me fluturu, me hikë, që ti zjetë manikenat, a im pak shu, manikena, në qëfë sa shu, ti pramvejë, se hikë pramvejë, a i mërë, ta dhe i sjelë, aha, a i pa mirë, e kuptoje, që do. E si për fundim, ishte një rasi veçant, me i fjalë që të merë një po i matë më tha, si tiron, si vjetër, mere zije, e pi i longën të kishën babas, a të dane i lek, a të dane i titull? Jo. Që mu gjithë populli shqiptarë të ato libra të përshqipjes të lezohen me vëmëndje, të jetë antare akademisë shkencave, të jetë artiste populli, të jetë mjeshtre e lartë, asgjë që unë u dërmova vetëm e vetëm për popullin tim. Se moda për sfilat, se unë i qep një akjo t'i këthesh edhe mbrafsh edhe ki qep t'i veshësh. Kurse këto sfilatës janë bam, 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 bam.